Ka njerëz që kanë një ankthi performancës, kishin nxënës që mund të ishin shumë të shkafët, nuk ja dilin dot në rastin se es. Ndjeja ftofjen e duarve, më mpieshin majat e gishtrimve, artikulacioni fillon të më humbiste, nuk të pushon goja një minutë, nuk e kuptoj se si kur del para auditorit, belbëzon. Kullizi ke ndier ndonjëherë? Në balkon edhe shikoja poshtë, nëse s'do kishte njerëz, mendoja ti dhe sha. Po ajo gjë që ti mendon se është shumë e madhe, në të vërtetë nuk është e tillë. A dallon ky lloj ankthi me studentëve, pra e kanë këtë student që kanë një sens perfeksionizmi? Jemi shumë të prirur që t'u japim studentëve një zanat, një profesion, po ndonjëherë harrojmë njëri. Janë të mbuluar. Mendoj që këto janë shumë raciste, shumë paragjikues. Shikoja ndonjë lajm aty për shembull që mund të kishte ndodhur ndonjë përdhunim ose ku diu nëpër trena, dhe më kapte një ankth. Gjendja mund të përkeqësohet. Pra nuk ngec vetëm në ankth, por mund të zhvillohet edhe në gjendje të tjera më të rrezikshme. Ja sot mezi dola, tash vetes show dil aty me Selenam. Shikoj lota sekte të madhësive ndryshme, kujtoj një mashkull mendon, ku jam unë krahasim me këto. Ajo ishte punëtore seksi. Do të krijon një lidhje të qëndrueshme sepse kanë frikë nga performanca. Dhe sa herë që ti do të krijosh lidhje, gjithmonë mendon këtë? Okej, kjo ka provu kaq, ka qenë me kaq. Unë kush jam mishi dyshi apo i fundit. Prandaj them që duhet punuar se s'bën. Mund të duket shumë qesharake, po në asnjëherë nuk e kuptojmë frikrat që kanë njerëzit. Ndaj unë drejt të hajë, shumë sot do të flas për anktin me Dalinën dhe po e përjetoj vetë, në çfarë këshilla do të jap të tjerëve.